prej disa javësh kanë rinisur lëndrimet me traget për udhëtarët nga dhe drejt portit të Durrësit. Pandemia COVID-19 duket se e ka penalizuar këtë sektor, I cili po përballet me vështirësi të pazakonta gjatë këtij sezoni veror. Numri I udhëtarëve është ulur ndjeshëm, edhe si pasojë e vendimit të qeverisë italiane që lejon hyrjen vetëm të rezidentëve në shtetin fqinj. Kjo është pamja që të ofron porti I Durrësit mëngjesin e sotëm, ne gjendemi pikërisht në terminalin e tragetave, ku pritet të zbresin udhëtarët që sapo kanë mbritur me tragedin Adria Ferris, sigurisht duke ju nënshtruar protokollit të sigurisë. Edhe numri I udhëtarëve që mbërrin në portin e Durrësit, megjithëse jemi në kulmin e sezonit turistik, është I ulët. Shtetasit shqiptarë që kanë mbërritur në Shqipëri mëngjesin e sotëm e përshkruajnë situatën të qetë. Për pushime? Po, për pushime. Nga vini? Nga Napoli, nga Italia. Si duket situata atje? Për momentin është mirë. Po këtu ju kontrolluan? Na kontrolluan. Situata është mirë deri tani. Do kaloni disa ditë këtu? Po, dërrim, derisa të mbarojë koha e virusit, po. Si duket situata? Ju matën temperaturën, kontroll? Po, shumë në rregull, na matën temperaturën, duran kontroll. Edhe andej në portin italian edhe këtu? Po, në Itali është shumë kontrolle. Si duket situata? Mirë. Ju kontrolluan? Na kontrolluan. Mirë. Si duket në Itali situata? Mirë, mirë, e qetë. Ndërsa nuk kanë munguar as shtetasit italian, të cilët për mikrofonin e Adrianet kanë thënë se në vendin tonë kanë ardhur për punë, duke treguar se gjendja është e normalizuar në Itali, por duke shprehur shqetësimin për numrin e lartë të infeksioneve në Shqipëri. Si të arrivati qua per le vacanze? No, servizio dentistico. E come sembra la situazione? Qui? Là. In Italia? Bene, noi siamo al sud Italia, stiamo bene. E qua in Albania tutto a posto? Mi hanno detto che è un po' difficoltoso. Mi hanno detto che ci sono delle infezioni, per cui dobbiamo stare attenti. Maschera, guanti e precauzioni. E via. E via. Siete qua per le vacanze? No, denti. Dove abito io pochissime persone. E dove abitate voi? Provincia di Napoli, vicino Pompei. E qua come sembra? Tutto a posto? Sì. Tutti i controlli a posto? Sì, tutto a posto. Gjatë gjashtëmujorit të parë të 2020-s, afro 120.000 qytetarë kanë shfrytzuar tragjetet e linjave nga porti I Durrësit ose 130.000 udhëtarë më pak se në periudhën janar-qershor të 2019-s. Shifrat e gjashtëmujorit janë shumë të ulta se ato të një viti më parë, kur udhëtuan me tragjet afro 250.000 pasagjerë. Bëhet e ditur nga sektori I statistikave në Autoritetin Portual Durrës. Kjo rënje lidhet me periudhën disa mujore të pandemis nga COVID-19, gjatë së cilës ran ndjeshëm numri lundrimeve drejt Italisë dhe anasjelltës. Tragjetet e linjave Durrës-Bari dhe Durrës-Ankona dhe kthim gjatë periudhës janar-qershor 2020 kanë kryer 320 lundrime vajtjardhje ose 128 më pak se sa të njëjtën periudhë të vitit 2019.